Hân! O be... Nu mă da. Ce le bine pelerina? Eu mă stau mă zic, Cojne. A, Cojne. Melești arușes. Po, melești arușes... Și-i faci ușto e can? Îmi faci, melești nărset la arușes, băieți. Că a fizit, te-am povești, a fizit ăștë. Mă stau să kesh kjo ăștë e jamja. A fizit cietr ka pos. Se ti vesh mi si pulla ka a fizit? Jo, jo, gabim je. He, no... E mdash ka të tre? Nonën shkive që si m'kam vron ljupë, m'kam leo më njëftu me ty për e nonën e pisë e qjetë. Po kinë dhejnë me shefi më njëftu të lutë, na. A i te pi kakainin, a i te pi. Pak i përdore, pak i përdore. Një të prem bëk, një të prem kakaina. Normal. Që të mos të kam jetë na i guri, ka qëllu i keqë. Jo, jo, pina tyres, pina tyres. E mëre, bira kujtojt, birë mblotë që shekë shumë për shkive. Po po më kujtojtë, luft e modhë o këmë burë. Bira kujtojtë ku dëllë mblotë, feshe komandant zonën operative të blotësës duhe një plagost njerë me pashtetë, njerë me bëkë. Se ma që dënë gjyshin pashteta, me në dhonë, të ty plitë pashteta të bishin kri gjoki. Të pushtë. I plagosën luft kam që? Në, ke qenë, ku ke bu intelektuale birë, kam qenë për full, ha? He, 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 në folirantit, folirantit marri, ha? Qysh për jesë biznisi? Shumë mirë nësë shku. Po e ca? Po, po e cmirë. Am keni haru kejta? Po, në me njerë të vajgjët në pëmina fartë, në pëmina. He, he, në, në mësme të njërë, të ne, o birë mësë më shtetë bise qëti me vilë, ta njetën e vilë. E vilë, o birë, he. Maru, va birë më keni arru krejt, krejt më keni arru, oma shumë keni lam. Këta telefona shka i ki? Që është telefona? Shka i ki ta telefona? Qëto e komë birë, naj porë, kërë për epë, naj kuna me përnua, për e në mujtë me më këtë i ka pak. Qëto birë e komë, në farë do kjerë e komë lirë, na për sheshnisti, që s'ka mujtë me këtë i do porë, në edhe në takar e komë. Qëto e komë me tirë do bia, e komë një katër bia plaka, Fërë të kamë në mirë. Telefonë, valë, shko të marë telefonë. He he, në hanë telefonë. Mirdita? Mirdita. Më mjë prë diqanë pi? A. Një ujtë thjeshtë në në rallë. Po, në një. Se frajerje, ullu, e mure telefonit? Po, po, mure. Po, t'kallzej, ta di ki metin i madhje, i madhje që gjën i ke posë të punëture të furta. Të furta, ma të furta. Po, që i ka jemë është? A, pish, dhe se se dhe na menun për si rëzesh, po t'kallzej drejsh.